e cila nuk ka patur në të shkuarën deformime të trupit rrugës apo shkarje. Faktori që i përmbledh gjitha këto raste është faktori njerëzor. Pra gjitha këto raste ku terreni po i quajmë është rebeluar, ose rebeluar është termi duhur besoj. Po, rebeluar në fakt është termi duhur, dakord. Është momenti kur ka ndërhyrë njeriu. Edhe këtu flasim për ato ndërhyrjet në shtratin e lumit. Që kanë dhe ato peshën e vetë, po nuk dim të themi se sa pesh kanë, por patjetër që po kanë dhe ato janë peshën e vetë. element ndikues. Mbushja e një pjesë të aksit të rrugës kur shkon për në rrjenjës në të majt të urës, e cila është mbushur dhe ka bllokuar një rrugë ekzistues, dhe ngarkesa që i është dhënë lart trupit rrugës e bërë me element teknik i quhet terramesh, tashmë pra është tresa dheu me rrjet. Pra të gjitha këto faktor kanë ndryshuar diçka nga gjeologjia origjinale e natyrës. Pra është ngacmuar natyra. Natyra ka reaguar duke na prishur edhe pistën e panisur ende madje për të. Kjo është tjetër rrugë, edhe kjo është e çuditshme. Është pista kjo, pista e Formula 1, e cila do të kushtonte në total është rruga, është dhe pjesa, po infrastruktura mbështetëse e motoparkut, po ne u ndalëm pak qaste më parë me një vlerë 11 milion euro, se po përpiqesha të gjeja që t'isha e saktë. 11 milion euro janë shpenzuar deri më tani për atë. Po pastaj këtu dalim te kostot. Pra, në total ne nuk mund të themi, nisur vetëm nga këto element, kuptohet që ka aty gabim njerëzor në kuptimin që ndërhyrjet në mënyrën jo të duhur janë elementet që mund të shohësh në një këndvështrim shumë të shpejt, dhe pastaj sigurisht që ju kërkoni që të jeni të saktë dhe korrekt dhe thoni që duhet parë në total projekti dhe gjithçka tjetër, jam dakord me këtë. Po nga ana tjetër pastaj, kur institucionet dalin dhe thonë është shiu faktor, është natyra faktor. Pyetja që unë, si një qytetar i thjesht, do thoja, do të ngrija në këtë moment është, a nuk duhet ishte marrë parasysh edhe shiu kur bëheshin gjithë këto hapat, nëse ato janë bërë ndonjëherë? Shumë pyetje saktë. Është qëllimi i inxhinierisë në thelb, pra çdo vepër infrastrukturës, si dhe veprat civile, është marrja përsipër parasysh e masave, paraprake mbrojtëse dhe respektimi i terrenit. Pra e zëm thjesht, nëse terren është një terren moçalor dhe nuk e mban rrugën, do ta përforcojmë. Po se përforcove, do bjeri. Ajo që më thatë ju, nuk e disponoj këtë informacion, që nuk ka studim gjeologjik, është një gjë që... E ka thënë kreu e Arroshës mbrëmjen e djeshme në një emision televiziv, dhe sot e kanë konfirmuar, më thot kolegu Julian Hoxha, po, në konferencën për shtyp, që ka qenë dhe kreu e gjeologjisë. Nxjerrën në pa një problem tjetër. Mund të bëhet kjo gjë? As pak. Projekti zbatimit të shkryer pa marrë parasysh gjeologjinë dhe morfologjinë e terrenit. Pra nuk është ditur çfarë ka patur aty. Kam dëgjuar sot gjatë ditës disa informacione të tjera që kjo paske është një shkarje vjetër dhe mund të jetë e vërtet, nuk e disponoj këtë informacion. Atëherë është më tepër e gabuar nëse ka qenë një shkarje vjetër dhe nuk janë marrë parasysh masat gjatë zbatimit në mënyrë që të sigurojë që ajo shkarje mos të reaktivizohej. Po, ndërkohë, Gen Kaprata në